Zonjë përshëndetje, e diti qash imam bajal? Po. Qa janë? Përshë një loj gjele. Qa gjele? Pra se gjele? Turke. Turke. E diti historinë pse quhet imam bajal? Jo, si jam kuzhinjere, as jam shefe. Ju falenderoj. Falenderit. E diti qfar është imam bajaldi? Ja, nuk e di. Nuk e di, e? Ja. Po pse? Se di. Si se di? Po se di, ju që e dini, e dini. Po unë se di, pra ndaj po të pyste. Ja, unë se di. E diti qfar është imam bajaldi? Që keni këto pyetje, po vla, që keni? Qa pyetje do t'i të bëjmë? Që pyetje, imam bajaldi, më thua. Po, qa është imam bajaldi? Përse do t'a japësh këtë intervjis? Përse nuk e di, pra, nuk e di. Qa me do këtë, qa e këto bëllë lëgje? Po, qa do t'i të pysun t'i? Ure, nuk e di qa më mision se erdhe dhe një vajz tjetër, dje, më pyesën. Pi uj, as pi uj, që keni këto, unë nuk e di. Ore, unë po të pyes t'u e, a, diti qfar është imam bajaldi? Më bëm pyetje idiote. Shpiti idiote ka? Idiote, idiote, që është imam bajaldia. Po pëse nxefesh ti? Pëse të duhet, pëse të duhet? Pëse nxefesh? Pëse më do qefi? Po i kërë të shi, bëdo dhe që të uaj. Falë, dëgje. Gozë të sini, e dini u qëfar është imam bajaldi? Jo, nuk e di. Si nuk e di qëfar është imam bajaldi, kënë grëndë e herë? Jo. Po atë gjandë mush, me e kënë grëndë? Jo, nuk kam grëndë. Po që hati? Asja. Baj linja. Po pyes të rindë. Edhe nuk më ka dhënë një përgjigje. Ti e di çfarë do të thotë, çfarë është imam bajaldi? Jo, nuk e marr vesh. Jo. Patëllxhan të mbush, a ke ngrënë ndonjëherë? Ja, të kam dëgjuar ka pas edhe. Këtë zotërim, si e, po pyes këto të rinjt, po nuk më gjejnë përgjigjen. A di ti çfarë është imam bajaldi? Ja, nuk ja përgjigje çfarë. Se? Një përgjigje ekspozive? Faleminderit. Çfarë është imam bajaldi se këto të rinjt se kanë gjunë? Po patollxhana mbusur më janë. Po e di ti historinë pse e ka marrë kështu emër? Jo, nuk e di. Faleminderit. Zonjë përshëndetje, e dini ju çfarë është imam bajaldi? Po, pra gjell. Sa gjell e pra? Patollxhane të mbushura me hudra, me mish të grirë, me kështu. Po historinë pse e ka marrë kështu emër, e di? Jetër thon turke, nuk e di. Ashtu. Faleminderit. Di çfarë është imam bajaldi? Si do merr me kuzhinën o vllah, ato që merr këtë punë. Do thonë di çfarë është për të sa përmendë kuzhinën. Pa shkopër të ta japë recetën, ta gadush mes drek dark. Ç'të jap më? Ato kuzhinierët më që merren me këtë punë. Rrafsh. Hajde kalofshin. Çfarë është imam bajaldi? Jo. Se ke dëgjuar ndonjëherë? Sa kam ndjen. Ke ngrënë ndonjëherë patollxhan të mbushur? Kem ngrënë. Ato janë imam bajaldi. Faleminderit. Truj zot. Përshëndetje, si jeni? E dini ju çfarë është imam bajaldi? Imam bajaldi, ja. Çfarë është? Patligjana, gjem me patligjana, me hudër, me salc, me kë. Pse ka marrë kështu emrin? Po, turqisht. Ju çfarë është imam bajaldi? Po di. Çfarë është? Është patligjan. E mbushur me ti parasysh. Me mbushur me domate, qepe, mishe, me qam... E diti pse ka marrë kështemin imam bajaldi? Allah, ish... Emni nuk e di pse ka marrë, po... E di se qëfar është? E di se qëfar është. Përshëndetje, e diti qëfar është imam bajaldi? Ja. E diti qëfar është imam bajaldi? A ke ngrënë në herë patë lëgjantë mbushur? Ja. S'ke ngrënë? Si bën grënë? Si, jam beshjallë. Gjimë në njëtë pakëtë më. Ato të gjimë në A di ti çfarë është imam bajaldi? E di. Çfarë është? Është një gatim turk, po është shumë i shishëm. E di ti çfarë është imam bajaldi? Se di çfarë është imam bajaldi? E di çfarë është? Kush? Çfarë do më çfarë është imam bajaldi? Ku di unë? A ke ngrënë ndonjëherë patollxhan të mbushur? Jo. S'ke ngrënë? Se të bën gruaja? Jo. Shnet.